Mirëmëngjesit të gjithëve, ju njohë në vazhdim me fleshin informativ. Presidenti i ri i Republikës, Bajram Begaj, ka bërë betimin në Parlament. Me dorën mbi kushtetut, kreu i ri i shtetit u zotua se do t'i shërbej interesit kombëtar dhe përparimit të popullit shqiptar. Këtë mision, ka deklaruar Begaj, do t'a përmbush mbi palët, por ka theksuar se nuk do të qëndroj neutral ndaj asnjërit që vendos interesat politike për para atyre kombëtare. Në orët e fundit si president, Ilir Meta preferoi të komunikoj me qytetarët përmes rrjeteve sociale, duke u premtuar atyre një agim të ri që do të nisë që do të rikthej demokracinë dhe llogaridhënien. Ilir Meta do të mbahet mend si presidenti i përplasjeve të vazhdueshme me majorancën që zgjodhi atë. Ai ka zhvilluar manifestim kundër qeverisë, ka anuluar zgjedhje dhe është përballur në gjykatën kushtetuese për shkarkim. Partia Demokratike dhe kryetari Sali Berisha e kanë cilësuar si vendosje të monizmit betimin e presidentit të ri të Republikës, Bajram Begaj. Sipas Elis Blu, 24 koriku është një ditë e fatkesisë kombëtare për demokracinë dhe lirinë e shqiptarëve. Përmes një deklarate për shtyp, PD thekson se me betimin e presidentit të ri, pas 32 vitesh rivendoset monizmi i plotë. Gjykata e posaçme ka lënë të pandryshuar masën e arrestit shtëpiak për gjyqtarin e Elbasanit Zamir Avyshka, të akuzuar për rrëshpet. Ndërsa avokati Ilir Pashaj është lënë në burg, sipas pak gjyqtarja kishte premtuar lirimin e një të dënuari, por nuk ishte rënë dakord për shumën e parave të ofruar nga familjarët e tij. Gjykata e Shkodrës ka vendosur të lirojë nga burgu policët e arrestuar 3 ditë më parë me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe favorizimit të tenderave të vegjël. 10 qytetarë mbështetën Sajmir Rustemin përpara gjykatës, për të cilin nuk i kursyen vlerësimet. Ata thanë se arrestimi i tij ishte i qëllimshëm për të dëmtuar figurën e një polici të dashur për qytetin. Temperatura përvëlluese kam përfshirë Shqipërinë këtë të diel. Termometri ka regjistruar vlera deri në 42 gradë Celsius në zonat izoluarat e Elbasanit dhe Beratit. Inzeti Afrikan parashikohet të na shoqërojë deri në fund të korrikut. Një 31 vjeçare nga Kurbini me probleme të shëndetit mendor bëhet e lidhur me zinxhir në qaf prej vitesh. Nëna e saj e moshuar thot se është detyruar ta mbajë të lidhur pasi vajza është agresive dhe ka rrezik të lëndojë të tjerët apo veten. Në dieni të kësaj situate, institucionet shtetërore nuk kanë ofruar asnjë mbështetje. Çmimet nuk kanë ndikuar sezonin turistik në Bregdetin e Shëngjinit. Të shumë ishin pushuesit që e zgjodhën të kalojnë aty fundjavën. Ata shprehen të kënaqur, ndërsa thonë se rritja e çmimeve ka qenë e lehtë. Njohë me disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente. Për më shumë lajme në Korale, ju mjafton klikoni në abc.news.pikal.